Nga Lezhë ku zhvilloi një takim me strukturat e partisë që i drejton, krevi i Republikanëve Fatmir Mediu kërkoi ndryshim të kodit zgjedhor, duke thënë se listat e hapura janë mënyra më e mirë që qytetarët të zgjedhin njeriun që dëshirojnë. Në fjalën e tij, Mediu ndal dhe tek protesta gjithëmit shkurtit në Tiranë, që sipas tij do të jetë fillimi i pakthyeshëm i rrëzimit të Edi Ramës. Politika nuk është monopol vetëm i disa drejtuesve politik apo çopti deputet. Politika është detyrim i qytetarit. Prandaj ka një rëndësia zakonisht madhe në gjithë veprimin tonë politik. Përveç se të tërgojmë këtjen e kësaj qeverie, është ndërtojmë dhe raportin e besimit me qytetarit. Duhet bashkojmë veten, duhet pa tjetër bashkojmë me qytetarit, duhet kemi raport sa më drejt me rëkortarit, të bëjmë qartë mesajin tonë, në mënyrë që 16-a, data 16 shkurt, tjetë fillimi i pak këtyshëm i rëzimit të Edi Ramës nga pushteti qeverisi që nuk ka përzirë për pasër. Jo me demokratë e republikanë, po s'ka që për pasër asë me socialistë dhe asë me qytetarë të tjeshtë. Jo opozite bashkuar nuk ka nevoj vetëm për leadership. Ky bashkim me qytetarë ka nevoj për qytetarën ratë parë. Dhe rruga e vetëm e për gjithë qytetarën ratë parë është që në të proces të rëndësi që për reformën zjedore ne të garantojmë. Zjedhe të tira ndërshme ku qytetarët të zjedhe. Listat e hapura janë rruga e vetëm për mobilizimin maksimal qytetarëve Lezhë dhe mbarë Shqipërisë. Pra të votohet partia, të votohet individi dhe ju të përsini atë njëri që besoni që duhet të jetë në kuvendin e Shqipërisë dhe ju atë që tjesë e opjeme në Tiranë. Kjo të da thonë me opozitën që tishtë e me aftë në angazhimin me njerëzit, tishtë e me aftë me njerëzit, biles të ngushton të emocin e manipulimin të zgjedhjeve. Takimi Partisë Republikane në Lezhë u shoqërua me ndërprerjet e energjisë elektrike në sallë, por Mediu nuk ndërpreu fjalën pavarësisht rrësirës dhe mungesës së fonisë. Ta jo vetëm të që drita por ta e një çdo gjë mundësi që mund kem për një komunikim normal apo për një test normal. Faleminderit. Ndërkohë krevi Partisë Republikane në Lezhë, Besnik Leshi, ftoi të gjithë qytetarët që të bashkohen protestës së 16 shkurtit në Tiranë për të thënë ndalje Edi Ramës.